Tarë zemën, tarë zemën që vrajtën me të me atë, për shumë dhe di kush, atje kush. Më kupton? E di kush, me emën kush, ha? Po, po, që shë, ja. Po, unë të më kallu e dojtë, po, në që banë dhe me i bunës. Po, dojtë. Unë e ti fokur gjë, që së shënë ti morë, po, është punë atë që, unë të ditë që në një familjarisë të bepa, po, më kupton? Unë e se bepa i familjarisë, po, s'ki që mi u bo, sepse ata në asë kanë rejty, e edhe dhe ndollë me të vrodojnë, edhe ju në kanë vro shqiptor pa faj. U e di pa shka zëvotën që kanë vro, e doja jam. Une, e ndosh kanë ndosh më vro dhe mu, e doja jam, dy herë, në trastije. Për me flajt rahat. Për me flajt rahat. Për më rëves. Po, dhe. Në dy herë kanë ndosh më vasit, po ne se që më ka moj pak bëllë, atë në rrashë më në më vro kërdoni, po për mu në kërë më kërkona që jam të mbela. Ashtë të më vro në dinë, që familja jam e dinë kërë më ka vro. Kur dinë dhe në vro në thashë nuk më shenjë, nuk Asif në aksa, si dini se ta mësua, dini se si më tërë me dollë një vrodjini, ma shpine, par dini vrodjë një kurdo në më kore së mëna, dini se ta janë në shusha në në ibe, dini më mje, ka dini se e kanë ditë që herdo kurdo dhe pjellë kishka. Jo, ka pjellë! Po në po në të më kalzu që ti nësë në strasë këmë besën më po të që ti jem gjallë, më në këmë të atirë, njërin që ti me fullë që kishë, ti këmë të avonë këmë sirë avokotin të amë, që avokotin jam, më ka pru gazetën, e ka u mënu më ka ti në Zvicër, në redaksi po të sot, e mënu me morë numërin të amë, e më shkurin konë në burketusën, në shumë nëjtë 4 vjetë në burketusën, në këmë mujtë me kontaktu më kërkana, më kërkana, më kërkana, më kërkana, Shkoj puna gata në që të i rrëllë, që gjithë të i rrëllë në telefonin të ndja, që që s'kisë, që janon këri kanë burgjët e ta muta, muta, ka që në që këkisë, më të burgjët të zhej. O, di në burgjët të zhërë, do e jam, ga, këtu, këtu, qëre, këtu unë me pakonu në shpioni Sërbis, edhe me vra në ko, po mund ka përzime u të bash, kur i kum vra në shkis, do e jam, këta i kanë thopu shkës kaka, mund kanë përzime u të bash. Ti mu adhë atërë që ti më ke dhonë, porë ti ndo gjithë mund, për të në vrë se ti ndo porë për pezë mësyllë, u dollë kjo punë. U dollë pezë mësyllë, unë këmë kërë dojë nësë këmë rajtë, dojë e jam që nësë jam të minë, këmë këmë dhunë, i kam që tashë i këmë po 38 vjetë, i kam 5-1 dojë e jam. Unë ty këmë rajtë musë më ankore, për të më polë shpreje që po shpejnë, a kesh musë më ankore, asë përsa bitë gjithë, që asinë unën, asë asinë musë më ankore, për po vëntam që më ka tjelë, që e përsa bitë gjithë, sa për dikane, për më kuptën. Po, unë e dhinë të këmë ujtë që i në akun të e dhinë që shkina nga shtjelë, se befa. Unë se këmë bitë që si transforë që si pisti, që unë jak shatë unë në mëti tjive, një akishë më rinja i ty me të vrosë. Asë me të pagu karë me të vrotin, një akishë qinë unë në mëti të abit vjetë, vetë. Po të falë dhe i drejtë, vetë kom i aqivë, allo, vish në qivë, në në vetë, ku një akin pëllë, se zërë të në pështanë, vish me zdojë shakur. Po mërë me të vekëni. Unë jam konë me krova me zmije, me dollat me muskë me kapuqe, mu më gjithë të kjerë dhe mu më rohë suplok, mu aty në si grova, në si zmive, aty të jetin shukur ofi. Qështë të dhjë? Mi aqinë unë karusin këmi prej krejtë, ja ku më vizit bunë këgjarroj, të doja me dhone. Karusin këmi prej krejtë, se si thamë veti shqiptarë që jam asë muslimat që jashtë jatë nëmë. Me di me? Qalohë për të përjirë, qalohë pasra vërë në nëmë, që më ka dhikë, qalohë në më në Po më thashtë t'ju atin t'ju s'puna se vej, po t'e dolem t'ja fqin në unën, se unë t'i dheqe, unë nuk muj, ata du t'ja fqin në unën, du t'ja fqin në unën me dolë mishtin, unë kur dhja t'e mishtin me shkute, a jetaj mishtin me fulle, po më kuzën e minë qizua, po më rrvesh. Jo e di, po që shu jaf ka bu qaj në zim blota, a i ka qizu, po t'i ka qizu, kajt i ka shtin klopk. Po që ashtë edhe më bëta me në të më shku me në qizu, se në zëta t'i shkiti, se të shti unë rrvija t'i me fulle, që me fëmë dhe e ke rrë. Këta nga ne ki paku njën, a e se ati orë njën, aja kur që qënë zvlena, për në kuptan. Që në pajatë qine unë në kësë mi e morë, mi në qizu me full, mi në spjegu krejt, mi shti me full, për në kuptan, mi shti më hongë në me vete e më full, për në kuptan. Sone, unë e se këmë ditë për këtë punë, për të kalëzë, unë për këtë punë, këmë ronë tije, kur jenë kanë dosë më vronë me vetin beja, për më rëvesh. Beja i kanë dosë më vronë, se porët nuk jau kanë dhonë, ata jau kanë full 200 lira për punë në rosit ju, 200 lira, 200 morka, ata rukon morka, alom, mesa. 200.000 morka, e ata ja kanë dhonë vikë 100.000 morka, nuk e di qka, e sa një kanë dosë më vro, për që të porë e si shërnoshin. A 100.000 a 200.000 e kanë posë? 200.000 i kanë posë mi janë dhonë, kështë aty një, e ata ja kanë dhonë vikë 100.000, baja gjithë të jepështuje një dola, bëmë këpëtën. Për që ata, e me pas dhe këti, do e jam, i këshin morë 200.000 morka, ata i, për që ata në e ata kënë rrëk, kënë që vro në pëja, bëmë këpëtën. Unë në konë me të tjera sa në mija, më kuptën për ishë në gjatët me të tjetë, dhimë që unë në konë kanë zuba taj në konë në konë asysh kanaj, që të kanaj në siva, më kuptën, sefa, hamdija, ta që në konë të lypjën, më kuptën.
Ne çdo jam shtjell, unë kum punu me të rastan, ti vetë person me çfarë thonë, apo më kum punu me punë. Para sa. Po jo, do të të ndihmë më un pak, a din se si shumë më kupton, më vesh atë punu vllove, po më konçim kom vllove jam diçka kish sa ti unë në kush çet vllove vetë vetën, apo më kupton, po nëse kum unë më nuk mati me kontaktu me të kallzu, po ta bëmë di, a din se mos u kujt kurrë më shpër lekët punë të dalë, po kupton? E kur vjen ai çesim kallar dolën të rrezikore më san. Se vallai, pasha zotën bol kërkujna kërkur se njetë, kër njetë. Jo, më rësume jetë gjak, pa u këthuja me grëshja me këtë. Ja, valoha i sjetë, kërë bëdoha jam, pasha zëutën se... Zë, ata, mu, ata mu mi kanë rrët dëshuk. Dhe ata shu dollë, kush përja pare, kush ka dho pare, që Azem Syla ka përja, ka dho pare, kjo dollë në 100%. O, Azem Syla të valdova për ati namutit, ati jetë penjes, ati namutit. Po. A përgjë për cilët, shuja për me le amlim. Po përverja për shia në unë e që tash, oja që shënë unë, se mu më ka bukë që i të dojë zgatë. A dhe më grabusit? Jo, bre, jo. Pa ti mu ti bre, për e si unë shtimë, për dhe kështë që shtimë. Halitit? Ha? Gjavit Halitit? Jo, jo. Ja, Gjaviti edhe Azim, edhe Ademi janë, s'ka të 5 tjetër në kësi. Qetër bre, qetër një, që shë botën për mani, në qetër shë nuk ka rrëkë, nuk ka dollë ti. Ku në më në qimë shumë? Ha, jë, kelme mendi mës? Jo, jo. Ska tjetë e pesë. Po? Po, shto, po, shto, shto. Në shumë, në shumë, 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 Gjavit Halitit. Gjavit Halitit dhe unë, thash, Gjavit Halitit? Po, e te, po, e që mund ka pështjel, mo, Gjavit Halitit, po, që shumë, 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 Po do e jam, po më kanë dojnë mua të shokin, ata mund të nëjë që tjerë nëjë që, ato e kanë qëtë, dhe përgjën kanë dojnë të klinët të jatë një djoli për bekimin, që kënë i dojnë në jetë të këta unë atë një një katon që ti ka shkejsh për malzija të kënë, i klinës, i klinës të ju që ti një për bekimin. A të djoli në jetë përgjën vërë që është i ma shkinë në trasijë dhe ata. Po që janë unë, shumë e bon. Ani do kuva po vjen mos e kuva bëj ti po ti mos do ja më spor në herë kur jom mos asis më sulman am në kujon të asis sonë kohë më çfarë shën kohë dikush ta ktuit apo kupton ka kohë më sot kem unë jam kallzu rostin pak diçka po më rresh tyne po më vjen rastis mua ti sonë jam numrin tan thirrin ka ju veti kallzon që jam si dëshmitor apo kupton për çfarë po po si nuk von ani jam momentalisht më dol më publikuar ngjë pas kërkon ja më shit. Në vëllaj me konstitit se këtu mi dojnë më shef syne këta janë muta, du të mi dojnë apta dhe mi avqinë unën mas mërami edhe vetë. O doj, po, ka dalë kurdija atje nëse që 7 vjetë jam të jam atje heqën në të këshyshën punë të kurdija atje, unë gjimë e bojnë Allah, po këpëtën, se nuk shkojnë të punë e vishme po më të munja, po më të qyshë duqë, po këpëtën, po dhe të unë që më... Një pro, në rëmë, po kalëzëjë të atyne tuva atje me emna, me mbjemna muski nevojës. A? Kalëzëjë atyne tuva atje. Mo këtune une këm kalëzune, të adim kush të këtysh, po është puna që, është puna që për shumull atin që i këta, atin për, atin që, mund atin me fanë që për përpunë atin shua. Mi aftanë se që kia unë në Evropë, këtu ne kemi misionin në Evropë, Evropian të uleksit, nëse kemi misionin Amerikanas, Anglesas, Francesë, po, po, doj, po, atin, po, atin, po, ne jam puna, unë e thashë qështë qështë përqit rostin, jam thashë qështë dëshmi pare qështë, vashë që sa sheshi bërë një, thashë një avja të numërin e njëri, thashë e sërni. Thashë edhe ju ka zënë, a jem të ju rajt, a jem të ju ka zënë drejtë, më kuptën. O ta thënë, anë njërë sështë nevoja, në kështë është nevoja në avina, ja vërë numërin të në firin, vetën ata të gjënë e ju ka zënë, më kuptën. Sërë, njësërë më haune, edhe sërë, ata e dinë rasitin që i ko kanë livrit senet, apo në kuptë. Po, ata vinë, ata vinë të më të mitirë në mujtë dojë, më kuptën, ata e në kokë që të honë po në kokë të unë i kom qumë me kom shku kështë letrë të mi sirë tasë mujë nësë e të ndalush me telefonin të të kam më kanë morë në më tjetër që më kanë morë që më shkene i kësini me së morë në para di mujë e diska më ta pëta shku një me thosë ta pëta shku lume në rikë të që së më shkuë për më shkullë pas mujë të asë të dita se më kanë morë që të i kena ndzeze në të që shpjenojnë të fare më të prafër dhe fare ma gjithë problem jo që Gjavit Haliti edhe Azem Syla ata kësim pa dhonë pare për tonë, jo vesh për mu, për tonë. Këti kësim pa... E, ata agroniu ka tru me ta, se agroniu ko a i tja ka në regjistin, në di? O, do em, unë të më kalëzu, do em, kur të vim atje, unë gjumë, e të unë gjumë, vojnë Allah, krejtë, unë të më kalëzu, unë... Vesh, e ditë i zërë... O, po me falu, o, të se këty në do të mjavqinë, unën. O, pa shasë, njëzë matë prishtë, kur Kosova s'kish posë.
Që me mua din, zëtë në që shku mnet me si farmuta, që shku mujtë një avdhë kodërën, si farmuta, dhurë të minja me ta.